Një përplasje me armëzjarri mbrëmjes së dielës mes dy familjeve, Sekiraça dhe Capat në rrugën Gazmend Zajmi në lagjen Aktash në Prishtinë, ka shënuar një viktimë dhe 5 të plagosur. Policia e Kosovës njofton se vdekja e viktimës është konstatuar në vendin e ngjarjes, ndërsa 5 shtetasit e tjerë ndodhen duke u trajtuar në spital, në masën e arrestit dhe mikqyrje policore. Lidhur me këtë ngjarje, policia e Kosovës njofton se rasti është cilësuar si vrasje rëndë në bashkëpunim, si dhe armbajtje pa leje. Sipas policisë, përplasja ka ndodhur mes dy grupeve, ndërsa mediat kosovare raportojnë se konflikti dyshohet se lidhet me problemet që familja Sekiraças ka pasur në vazhdimsi me familjen Capat në Prishtinë, të cilëve ju plagos një familjar para disa muajsh. Përplasja me armë ka ndodhur rreth orës 22 të mbrëmjes, ndërsa mjekët e spitalit ku janë shtruar të plagosurit raportojnë se njëri prej tyre është plagosur në kafastë krahërorit dhe në parakra, por gjendja e tij është e stabilizuar.